Përshëndetje. Tashmë prej disa muajsh ne në Ministrinë e Arsimit kemi punuar intensivisht me Bashkimin Evropian për të negociuar marrëveshjen ndërkombëtare për pjesëmarrjen e Shqipërisë në programin Horizont Europa, I cili është programi kuadër për kërkimin shkencor dhe inovacionin. Tashmë e kemi miratuar dhe në qeveri dhe I kemi gati të gjitha procedurat për t'ja paraqitur dhe kuvendit të Shqipërisë për të marrë miratimin final për këtë marrëveshje. Ky është një program kuadër që nxit përgjigjen ndaj sfidave globale nëpërmjet kërkimit shkencor dhe inovacionit. Në fakt Bashkimi Evropian synon që për kërkimin shkencor dhe inovacionit të ketë një treg të përbashkët, një treg unik, duke nxitur shkëmbimin midis universiteteve, midis qendrave të kërkimit shkencor, duke nxitur shkëmbimin e pedagogëve të kërkimit e kështu me radhë. Nëse I referohemi programit të mëparshëm, që ka qenë programi Horizont 2020, pjesëmarrja e Shqipërisë ka qenë me 305 aplikime, prej të cilave 52 kanë qenë fituese. Nëse bëjmë krahasimin e kontributit që ka dhënë Shqipëria për pjesëmarrje në këtë program dhe ajo që ka përfituar, ne në fakt kemi përfituar më pak. Pra, qeveria shqiptare ka paguar 8 milion euro, ndërkohë universitetet kanë përfituar 5 milion e gjysë. Por ta krahasojmë me programin paraardhës që ka qenë I vitit 2007 deri në vitin 2013, fondet që universitetet tona kanë përthithur janë dyfishuar. Kjo na bën që të jemi optimist që dhe për programin e ri, Horizont Europa, përfitimet e universiteteve tona të jenë shumë herë më të mëdha në krahasim me vitet e kaluara. Edhe në kuadër të procesit të ndërkombëtarizimit, universitetet tona tashmë kanë një bashkëpunim të ngushtë edhe me universitetet më prestigjioze europiane, çka na bën përsëri më optimist që ata do të marrin pjesë edhe me partner prestigjioz në këtë program. Në këtë program Shqipëria do të paguajë një kontribut prej 9 milion eurosh, sigurisht I ndar për 7 vite. Kështu që shpresojmë, jemi shumë optimist, kemi një bashkëpunim të ngushtë me universitetet dhe ato kanë ambicie tashmë prej kohësh, jo vetëm për të rritur cilësinë në mësimdhënie, por edhe në kërkimin shkencor dhe në të gjithë komponentët e tjerë të jetës universitare. Faleminderit. Përshëndetje. Sot Këshilli I Ministrave miratoi projekt ligjin për miratimin e marrëveshjes për administrimin e nën zonave të trashëgimisë kulturore dhe peisazhit kulturor, pjesë e parkut kombëtar të Butrintit nëpërmjet Ministrisë së Kulturës dhe Fondacionit të Menaxhimit të Butrintit. Ky është një lajm I mirë që vjen në sektorin e kulturës, trashëgimisë kulturore, pas hapave që kemi bërë në gjithë këto vite si për hartimin e planit të menaxhimit të integruar, ashtu edhe me qasjen e re në frymën më bashkohore që na jep mundësi ligji I ri I trashëgimisë kulturore I miratuar në fund të 2018-s, Ministria e Kulturës ka hartuar një sër aktesh në ligjore dhe tashmë kjo marrëveshje e administrimit nis një proces të ri për menaxhimin e siteve. Nisim me një sit shumë ambicios, me Butrintin, për cilin kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me UNESCO-n që në procesin e hartimit të planit menaxhimit. Kemi pasur konsultime me ekspertë të ndryshëm dhe rol kyç ka pasur Instituti I Arkeologjisë, duke marrë parasysh që bërthama e të gjithë parkut kombëtar të Butrintit është pjesa arkeologjike dhe është pikërisht ajo pjesë, ajo nën zonë e këtij parku të madh që hyn në një model të ri menaxhimi nëpërmjet fondacionit të posaçëm. E thash edhe njëherë që Instituti I Arkeologjisë është një nga aktorët kryesor, kemi pasur shumë bashkëpunime me ta për të hartuar një marrëveshje të posaçme në aspektin e menaxhimit të ri. Kjo marrëveshje së bashku me marrëveshjen që kaluam sot në projektin në Këshillin e Ministrave do të ratifikohen në parlament. Risia e këtij menaxhimi të ri është një model hibrid, gjithmonë jo fitimprurës, edhe për të qetësuar të gjithë ata të cilët kanë ngritur shqetësime ose polemika për këtë model menaxhimi, I gjitha seti është pjesë e shtetit shqiptar, asnjë pronësi nuk I kalon asnjë fondacioni ose entiteti tjetër, I gjithë menaxhimi kryhet nga shteti shqiptar me një formë të re ku në bordin e ri të fondacionit kemi dy anëtar të Ministrisë së Kulturës, ashtu si kemi edhe dy anëtar të
partnerit ton të Fondacionit Amerikano-Shqiptar për Zhvillim dhe një ekspert të shquar, një nga ekspertët më të mirë dhe më dinjitos të Butrintit, që është Richard Hortz. Ky board do të marrë vendime për një plan biznesit të detajuar që është pjesë e aktit të marrëveshjes së administrimit që sot e kaluam në Këshillin e Ministrave. Është një plan biznesi 7-vjeçar që i bashkangjitet kësaj marrëveshje. Kemi negociuar dhe kemi hartuar gjatë kësaj periudhe së bashku me të gjithë ministritë e tjera këtë akt marrëveshje, sepse Butrinti në vetvete është e vërtetë që sot po kalojmë një menaxhim të pjesës arkeologjike, por mos harrojmë që Butrinti është pjesë e një parku të mbrojtur, është po ashtu një ndërthurje sinergjike me komunitetet. Kemi në fokus një emërues të përbashkët që është ndërhyrja carbon free. Duam që parku kombëtar i Butrintit të jetë një model në rajon, jo vetëm si një aset unik në llojin e tij, por edhe në një model të ri bashkohor të jo vetëm të menaxhimit, por edhe të qasjes drejt turistit. Pjesa e një parku carbon free do të thotë që çdo element që lidhet me shërbimet e integruara, qendra vizitorë, është pjesa e ndalimit, do të jetë e veçuar, jo në hyrjen aktuale, dhe po punojmë për këtë tashmë edhe me projekte të detajuara që gjatë kësaj periudhe tranzitore të ratifikimit në parlamentin, më pas hyrjes në fuqi sipas ligjit të modelit, ne të kemi çuar përpara dhe projektet e tjera. Është një lajm i mirë gjithashtu sepse për herë të parë që në këtë marrëveshje bashkëpunimi ne kemi hartuar një skem të plotë se si vet parku kombëtar i Butrintit, si entitet jo fitimprurës, do të mbajë të ardhurat në territor, por do të fillojë të derdhi dhe në arkën e madhe të fondit të kujdesit të trashëgimisë. Është hera e parë që flasim edhe për një mbështetje të parqeve më të vogla ose të monumenteve si motra, këtë e fillojmë si thash me Butrintin, kështu që jam vërtet krenari që ja dolëm kësaj dite. Faleminderit. Zonja Ministre, përshëndetje, ke Leda Mema nga Vision Plus. Ju së fundmi keni hapur konkurimin për një nga institucionet më të rëndësishme të artit, që është Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit. Ajo çka vihet re në kriteret që ju keni vendosur është që drejtuesi i radhës duhet të ketë edhe një master në fushën e ekonomisë. A duket kjo si një qasje e re që Ministria e Kulturës do të ketë për drejtuesit e rinj të institucioneve të artit kulturës, që përveç se mund të jenë produkti i artit, por të jenë edhe menaxher të mirë, duke shkuar tek ideja që institucionet e artit jo gjithmonë duhet të mbeten pengë buxheteve që i referojnë Ministrisë së Kulturës, por duhet të gjenerojnë dhe të ardhurat të tyre, modele të cilat i njihen në Evropë. Ka qenë pikërisht kjo fryma mendësia në cilët jemi shtyrë për të hartuar kriteret, sepse gjithmonë më tepër kuptojmë që në kryet institucioneve tona duhen menaxherë të mirëfillt, patjetër në rastin konkret të Teatrit Operës dhe Baletit jo detyrimisht një artist ose një menaxher arti, këto janë kritere të pëlqyeshme, por gjithmonë e më tepër shikojmë në gjitha institucionet që kemi nevojë për frymën e re, për frymën e thithjes sa më shumë fondeve për të shkëputur nga mendësia e varësisë totale nga buxheti i shtetit nën gjithë modelin e teatrove të tjera në gjithë botën. Pa tjetër që figurat artistike janë pjesë e vendimarës, si që është bordi i teatrit. Në fakt, ne në vazhdimësi të punës për reformatimin, po themi edhe për qasjen sa më optimale drejt fondeve, do të shikojmë edhe të gjithë statutin regulorën dhe formimin e bordit të teatrit të operës. Kështu që uroj që të ketë një përgjigje pozitive nga të gjithë ata të cilët e ndjejnë veten jo vetëm ardhshës, por edhe të afër për të menaxhuar asetet e artit dhe kulturës. Faleminderit. Përshëndetje, sot miratuam një vendim në qeveri që merret me dhënien e shtetësisë shqiptare të shtetasve të huaj që kanë kontribute të spikatura në fushën e arsimit, shkencës edhe sportit. Është një vendim që vjen si plotësim i një neni në ligjin e ri për shtetësinë që kemi miratuar, që e hap këtë të drejtë dhe përcakton të gjitha procedurat, kriteret dhe afatet e institucioneve shtetërore që janë të përfshira në këtë proces për dhënien sa më shpejt të shtetësisë shqiptare pikërisht për këta persona me kontribute të spikatura. Me këtë vendim sigurisht që përveç se ne i trajtojmë në mënyrë të veçantë personalitetet
arsimit dhe shkencës, bëjmë të mundur që ta përdorim edhe si një instrument për përthithjen e talenteve të rinj apo rekordmenve që në përmjet fitimit shtetësisë shqiptare të përfaqësojnë shtetin shqiptar në kompeticione ndërkombëtare. Faleminderit. Pyetje? Mirëdita gjithve. Sot qeveria kaloi tre vendime të rëndësishme që vinë si propozimi Ministrisë Drejtësisë. Vendimi parë ka të bëjë me njësinë antikorrupsion. Qeveria kaloi sot një vendim që ka të bëjë me miratimin e nivelit të pagave për rjetin e koordinatorëve antikorrupsion në disa institucione shtetërore dhe agjensi shtetërore. Dhe unë këtu gjej rastin të falenderoj qeverinë dhe kryeministrin për mbështetjen e vazhdueshme që i jep njësisë antikorrupsion si një shprehje e vullnetit qartë kësaj qeverie për të luftuar korrupsionin në administratën publike. Është një lajm i mirë për njësinë tonë dhe që motivon drejt për drejti jo vetëm njësinë përgjithëse në Ministrinë e Drejtësisë, por dhe të gjithë koordinatorët antikorrupsion që ne kemi në këto agjensi dhe institucione shtetërore. Vendimi i dytë, po kaq i rëndësishëm, ka të bëjë me miratimin e rregullorës së përgjithshme të burgjeve. 2 vjet pas miratimit paketës së ligjeve penitenciare, sot më në fund kemi në fuqi një rregullore të re për burgjet, i cili është një dokument i rëndësishëm që garanton mirë funksionimin e sistemit burgjeve, respekton dinjitetin njerëzor, të drejtat dhe liritë e të paraburgosëve dhe të dënuarve me burgim, në përputhje me të gjitha dokumentat kombëtare dhe ndërkombëtare. Është një rregullore që ka marrë në konsiderat jo vetëm paketën e re të ligjeve të sistemit penitenciar që janë në fuqi, ka marrë në konsiderat kodin e drejtësisë penale për të mitur, të gjitha rregulloret europiane për burgjet, por merr në konsiderat edhe disa vendime të gjykatës europiane të Strasburgut që ka të bëjë me trajtimin e të dënuarve dhe të paraburgosurve në Shqipëri. Po ashtu në rregullore kanë gjetur vendin e tyre edhe rekomandimet e organizatave kombëtare, posaçërisht avokati i popullit, rekomandimet bëra ndër vite, por dhe rekomandimet e organizatave ndërkombëtare që monitorojnë sistemin e burgjeve në Shqipëri. Është një dokument i rëndësishëm, është një rregullore bashkohore që e afron më shumë Shqipërinë me Bashkimin Evropian edhe në drejtim të trajtimit të paraburgosurve dhe dënuarve në Shqipëri. Dokumenti i tretë, pra vendimi i tretë i rëndësishëm që kaloi sot, ka të bëjë me kriteret dhe procedurën për përfitimin e trajtimit veçantë për përkthyesit zyrtar dhe interpretet e gjuhës shenjave në Shqipëri. Është një standard i ri, janë garanci shtesë që jepen për përkthyesit zyrtar dhe interpretet e gjuhës shenjave, sidomos kur kanë të bëjnë me përkthime zyrtare për llogari të proceseve të rëndësishme penale. Është një garanci që jepet jo vetëm për përkthyesit zyrtar, por edhe për familjet e tyre, i njëjti trajtim, e njëjta garanci dhe e njëjta mbrojtje siç jepet edhe për magjistratët. Këto ishin tre vendimet që kaluam sot qeveri. Ministër Denada Shkodrani, Radio Televizioni Shqiptar. Shqipëria është ndër vendet e para që është bashkuar Komunitetit Ndërkombëtar Shteteve të Bashkuara sa i takon dënimit të luftës në Ukrainë. Sa janë pronat e shtetasve rusë të identifikuar në territorin shqiptar? Ka prej këtyre pronave të lidhur me njerëzit e afërm të presidentit Putin dhe çfarë po bën qeveria shqiptare në lidhje me këtë? Faleminderit. Po faleminderit për pyetjen. Në fakt është e vërtet, Shqipëria është pjesë e grupit të shteteve që e kanë dënuar që në fillim agresionin rus në Ukrainë dhe bën pjesë në aleancën ndërkombëtare të shteteve që kanë vendosur sanksione dhe kanë marrë angazhime në kuadrin e këtyre detyrimeve ndërkombëtare. Është një proces që po e udhëheq Ministria e Punëve të Jashtme. Në nivelin horizontal jemi po bashkëpunojmë të gjitha ministrit në këtë drejtim. Sigurisht jemi në bashkëpunim të ngushtë edhe me partnerët dhe aleatët tanë ndërkombëtar që bëjmë pjesë në grupin e shteteve që jo vetëm e kanë dënuar, por dhe që kanë pranuar vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë. Nëse jemi në raportim me Sipër, nëse do të kemi një listë të personave të shpallur si financues dhe mbështetës të luftës të agresionit rus në Ukrainë dhe të mbështetës të presidentit rus, patjetër që ne si qeveri do të respektojmë deri në fund angazhimet që kemi marrë për Sipër. Faleminderit.